Bërni, ajo kafja është të mërshme. Po, vajzë, është të mërshme sa gatimi. Kur të tash pëto shemërin nga kreal dhe të dalësht në pension, kur të ta vendosë shemërin asaj dhe këta bela? Ajo, do të marë përsi për kur t'jetë gati. Me shëra fjalla për gati, ne imi mëse gati që ju të blini diçka realisht, nëse do të angrinja të hirin tuaj dembel nga karikja. Por ajo është të thuaj se gati, ndoshta nuk do t'i qoj do t'kur, por osi t'a që shpejt sa unë. Mendonë se nuk mund t'a thuj rekordin tënë? Po nuk kam dashur të të mund, sepse nuk duhet të t'lëndoj ndjenjat, zoti o Gjak. Por le t'a shohin. Për para se t'a shohë nëse jeni bërë për njëri tjetrin, do të spërkas këtë në zemrën tuaj, për të nxjerë dashurinë në sipërfaqe. Dhe do të lexoj dymin. Po u lexoj fatin atyre! Më fal, duhet të marr ca gjëra.